Sipas rregullore, sa herë kërkojnë fjalën e marrin. Zonja Nikola, nuk ju bën nder të dilni të qoraviteni nëpër ekranet e televizioneve se çfarë do bëni për opozitën. Nder ju bën këtu të jepni fjalën opozitës. Është hera e tretë që më ndërpreni fjalën. Për më tepër jam zonja, jam kryetare e komisioni, kam të drejtë edhe për procedurë të flas, po edhe për rendet e ditës. Kështu që më lejoni të mbaroj të flas atë që dua të them. Dëgjuam këtu sigurisht një sër të pavërtetash, dëgjuam shtrembërime, por askush nuk tha që 100 mijë shqiptar dolën nga puna në vitin e pandemisë. Në mars, në 9 mars kur u mbyll gjithë Shqipëria e gjithë qeveria u zhduk për 4 javë. Nuk dukej askush, askund i lanë shqiptarët në mëshirë për një vit të tërë dhe rrin këtu krenohen se i dhanë tre paga kur e panë që u mbyllën gjithë bizneset dhe rënja ekonomike shkoi në minus 11%. 120 milion euro i dhanë ekonomisë dhe fondin e garancisë që vunë në shërbim 50% ja dhanë koncesionarve. Ja dhanë atyre koncesionarve për cilën ne përdorëm buxhetin e shtetit. Po sot i keni dhënë atij që ka vënë trahun 57 milion euro nga taksat e buxhetit shtetit për një rrugë që është ndërtuar nga buxheti i shtetit. Ndërkohë që sot i gjithë buxheti, duke lënë gjithë shqiptarët mëshirë, nuk është në shërbim as të investimeve, as qytetarëve, as të pandemisë, nuk është as të ekonomisë, është në shërbim të 11 personave që sot e kanë grabitur parlamentin, e kanë grabit njëkohësisht edhe qeverinë. Varfëria ka shkuar në 41% pas krizës, ka qenë 36% përpara krizës. Këto janë fakte. Këto janë fakte të dokumenta të prodhuara pikërisht nga ju, nga qeveria juaj, po unë besoj që i ledhoni që të gjithë. Është rritur ekonomia me 17.9%, Amerika e ka rritur 6%, të ka rritur me 17.9%. Kush kupton pak, po të nisesh nga minus 11, rritje do jetë çdo gjë, mesatarja e vitit do shkoj 3%. Po kush është rritur? E gjitha është rreth ditës së zgjedhjeve. 120 milion euro të rindërtimit, kanë rritur ekonominë. Bujqësia, e cila është sektori që duhet të kishte, sepse është dhe periudha e pranverës, që duhet të kishte rritjen më të madhe, ka rënje të prodhimit, rënje të punësimit. 20 milion euro i dha kastrati me tolona gjatë zgjedhjeve fermerve. As këto nuk u hodhën ekonomi, sepse dhe këto ishin para për zgjedhjet. 120 milion tjera u dhanë për rindërtimin, për pagesa, po për ditën e zgjedhjeve. E gjithë rritja artificiale, prej 17.9%, është vetëm pagesat që lidhen me ditën e zgjedhjeve. Asgjë, se Shqipëria reale është ajo Shqipëria sot që po përjeton inflacionin, që ka një rritje çmimesh rreth 30% dhe del ministri i ekonomisë dhe thotë shumë mirë bën që nuk morën gjob kompanitë dhe krenohet me vendimet që mbrojnë biznesin dhe jo që mbrojnë qytetarët. Kjo është qeveria, qeveria që mbron gjithmonë të madhin e gjithmonë penalizon të voglin. Qeveria majt, që na jep këtu leksione, jemi ne për trega apo jo, ndërkohë që e ka zhduk tregun e konkurrencën, e sot nuk ke absolutisht asnjë biznes të vogël në treg që të përfitojë thotë këy nga taksa 0%. 10 herë më të larta janë tarifat lokale. Edhe gjoba e fiskalizimit, 8 milion euro nga buxheti i shtetit, 10 1000 euro për secilin biznes. Kjo është situata sot.